Debati 19 tetorit në Parlamentin Evropian mund të ketë bërë shumë këtë pyetet nëse i jashtëquajturi Polexit ka perspektivë reale. Polonia dhe Bashkimi Evropian janë përfshirë keq në një zëng politike dhe ligjore. Rrugdalja nuk është e qartë. Shikues të nderuar, përshëndetje, mirë se vini në edicionin e ri të ekspozes magazinës së përjavshme televizive të Radios Evropa e Lirë. Unë jam Valona Tela. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen ka thënë se do të ndërmarrë masa për të parandaluar Poloninë që t'i minojë vlerat e BE-s. Masat sipas saj mund të përfshijnë ndërprerjen e fondeve të BE-s apo pezullimin e disa të drejtave që i takojnë Polonisë si vend antar. It is my Commission's duty to protect the rights of EU citizens wherever they live in our Union. The rule of law is the glue that binds our Union together. It is the foundation of our unity. We cannot and we will not allow our common values to be put at risk. The Commission will act. Në përgjigje, kryeministri i Polonisë Mateusz Morawiecki ka akuzuar Bashkimin Evropian për shantazh kundër vendit të tij. Odrzucam język gruźb, pogróżek i wymuszeń. Nie zgadzam się na to, by politycy szantażowali i straszyli Polskę. By szantaż stał się metodą uprawiania polityki wobec któregoś z państw członkowskich. Tak nie postępują demokracje. Përplasja në Parlamentin Evropian ka pasuar një vendim të paprecedent të gjykatës kushtetuese të Polonisë, i cili ka hedhur poshtë parimin e përparësisë së ligjit të BE-s përballë legjislacionit kombëtar. Gjykata kushtetuese ka thënë se disa nene të traktatit të BE-s nuk janë në përputhje me kushtetutën e Polonisë. Rrjedhimisht, vendimi i gjykatës i jep qeverisë polake justifikim për të injoruar direktivat e Gjykatës Evropiane të Drejtësisë, sidomos në çështjet e gjyqësorit. Rasti është paraqitur në gjykatën kushtetuese nga kryeministri polak Morawiecki. Ka qenë kjo hera parë në historinë e BE-s që udhëhesi një shteti antar ka vënë në dyshim traktatet e bllokut në gjykatën kushtetuese. Kompetencje Unii Europejskiej mają swoje granice. Nie wolno nam dłużej milczeć, gdy są one przekraczane. Dlatego mówimy tak dla europejskiego uniwersalizmu i nie dla europejskiego centralizmu. Qeveria e Polonisë, e cila udhëhiqet nga Partia Konservatore për Ligj dhe Drejtësi, ka qenë në konflikt me zyrtarët e BE-s në Bruksel prej se ka marrë pushtetin në vitin 2015. Mosmarrëveshjet kanë të bëjnë me çështje që variojnë nga të drejtat e pakicave deri te liria e mediave dhe pavarësia e gjyqësorit. Opozita polake thotë se vendimi i fundit i gjykatës kushtetuese nxjerr Poloninë në rrugë drejt Polexitit apo daljes nga Bashkimi Evropian. Chaos w sądownictwie już mamy, pieniądze z Unii nie idą, możemy je stracić i niewątpliwie obecna władza poczyniła krok ku polexitowi. Kryeministri Morawiecki e mohon një gjë të tillë duke thënë se Polonia nuk ka plane për të dalë nga BE-ja. Ne nuk duhet të përhapim gënjeshtra në lidhje me Polexitin, ka thënë ai para Parlamentit Evropian. Për më tepër, sondazhet e opinionit sugjerojnë se mbi 80% e polakëve e mbështesin antarësinë në BE. Mbështetja e tillë është shfaqur edhe në një protestë më 10 tetor, kur mbi 100.000 njerëz janë mbledhur në Varshavë nga frika se vendi i tyre mund ta lërë BE-n. Protesta të ngjashme janë mbajtur në rreth 100 qytete të Polonisë. Polonia është bërë vend antar i Bashkimit Evropian në vitin 2004, që atëherë polakët kanë fituar më shumë liri për të udhëtuar dhe punuar në BE, ndërsa vendi ka nisur transformimin e madh ekonomik. Deri më tash vendi i parë dhe i vetëm që ka dalë nga BE-ja është Mbretëria e Bashkuar. Jashtëquajturi i Brexit ka ndodhur në vitin 2020. Tani, sa është reale të pritet Polexiti? Për ekspozen flet Rikard Josvia, gazetari Radios Evropa e Lirë, i cili mbulon politikën në Bruksel. No, it isn't in a sense. I mean, in a political sense, the EU is extremely popular in Poland. I saw a recent poll saying that about 90%,
are in favor of Poland staying in the European Union. And there's a reason for that. Poland has gained so much from it, so many billions of euros, so much political clout, Poles allowed to travel everywhere in the European Union and be treated the same way as all other EU citizens. So it is extremely popular. And the only way Poland really can leave the European Union is if there was a referendum. So unlike Britain, where there's always a big split, and you remember the Brexit result, if it were to be a referendum, the Poles would overwhelmingly vote to stay. So the political Polexit will not happen. But there is a chance that there will be some sort of legal vacuum. So like a legal Polexit, where basically many other EU member states don't want to do legal stuff, for example, a European arrest warrant with Poland. So Poland becomes a bit of a sort of legal gray zone where you're not really sure, does EU legal rules apply here or not? And that is a possibility. Gjashtë mendon edhe historiani britanik Timothy Garton Ash. Duke folur për Radion Evropa e Lirë, Ash thot se Polexiti nuk është real, së paku tash për tash. Sipas tij, as vendet e tjera që sfidojnë politikat e BE-s, të tilla si Hungaria, nuk do të largohen. Why would they be so foolish as to leave if they can do pretty much what they like at home and still get tens of billions of euros in transfers from the EU? In addition to which public opinion in both countries, Poland and Hungary, is for staying in the EU. So I don't think it's a near-term prospect. You know, Brexit seemed very unlikely for a long time. And the danger is that a certain dynamic builds up in the politics of the country, the rhetoric of the Eurosceptic right, which produces a sort of impetus of its own. And that's how you would get to Polexit, but not, I think, anytime soon. Analistët janë të shqetësuar se nëse Bashkimi Evropian I pezullon fondet e reja për Polonin, polakët mund të ndjejnë se nuk është më në interesin e tyre që të jenë pjesë e BE-s. Komisioni Evropian nuk I ka miratuar ende 57 miliard euro të destinuara për Polonin në kuadër të fondeve për rimëkëmbjen nga pandemia e koronavirusit. Miratimi I këtyre fondeve mund të përdoret si levë nga Brukseli. If 5, 6, 7, 8 years down the road, there's still great tension around Poland's EU membership. It's not getting the money it thought it was getting. A narrative has built up of Poland as the victim of the EU, and Britain seems to be doing okay. This is where it connects to Brexit. Then it does, I think, just become possible. Rikard Jozwiak thot se gjasat janë që Komisioni Evropian ta dërgojë Polonin në Gjykatën Evropiane të Drejtësisë për shkak të dëmtimit të vlerave të BE-s. Sipas Jozwiakut, BE-ja mund t'i pezullojë edhe fondet për Polonin, por kjo, siç thot ai, është një vallëzim I vështirë me hapa shumë të vështirë, sepse Polonia pastaj mund të bllokojë politika të caktuara të BE-s. I pyetur nëse BE-ja mund ta përjashtojë Polonin nga bloku, Jozwiak shpjegon. No, I don't think so. Of course, there is another tool. There's a third tool, which is called the sort of Article 7 procedure. And it essentially means that Poland will be stripped of its voting right in the Council, where all the EU member states meet. But that can only happen if there is unanimity. And of course, there is Hungary as well, that have a sort of similar fights with Brussels many times as well. And they've promised to have Poland's back. So this will not happen. So I don't see any expulsions anywhere, but I do think that Poland will be more and more marginalized within the EU as a result. And that politically might be difficult for Poland going forward. Deri më tash qeveria polake nuk ka treguar shenja se do të ndryshojë qëndrimin e saj. Coraz częściej poprzez aktywizm sędziowski decyzje zapadają za zamkniętymi drzwiami I następują ustawy w traktatach, lecz w drodze kreatywnej ich reinterpretacji, bez żadnej kontroli. I to zjawisko narasta od lat. Dziś ten proces osiągnął taki etap, że trzeba powiedzieć stop. Vendimi I gjykatës kushtetuese në Poloni dhe reagimi I Komisionit Evropian ndaj tij ka ndarë edhe udhëheqësit politik të shteteve anëtare të BE-s. Ministri I jashtëm I Luksemburgut, Jan Asselborn, ka thënë se përplasjet kërcënojnë ekzistencën e BE-s, ndërsa ministri gjerman për çështjet evropiane Michael Roth
ka thënë se BE-ja nuk duhet të bëjë kompromise me vlerat e saj themelore. Sipas presidentit të Lituanisë Gitanas Nauseda, lidhja e çështjes së sundimit të ligjit me atë të financave rrezikon të shkaktojë dëme të paimagjinueshme për unitetin e Bashkimit Evropian. Se si do të zhvillohen ngjarjet në ditët në vazhdim është ende e paqartë. Sipas një editoriali të gazetës britanike Financial Times, vendimi i gjykatës kushtetuese të Polonisë është kërcënim për unitetin e BE-s, më i madh se sa Brexiti. Ajo është sulm direkt mbi rendin juridik të BE-s, që e mban atë të bashkuar, ka shkruar Financial Times. Shikues të nderuar, kështu kemi ardhur në fund të këtij edicioni të ekspozes. Ju vazhdoni të na përcjellni në faqen tonë në internet europaelir.org, si dhe në rrjetet sociale Facebook, Twitter, Instagram dhe YouTube. Bashkë takohemi të premten e ardhshme. Mirëmbëjtje.